Në kuadër të Ligës Unike, janë zhvilluar ndeshjet e treta të vlefshme për sezonin e rregullt. Kryendeshja e javës ka qenë sfida mes Teutës dhe Golden Eagle Yli. Ndeshja u zhvillua dje në orën 19 në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Golden Eagle Yli, kampionët në fuqi të kësaj lige, posua disfatën e tyre të parë me ekipin e Teutës, ndeshje e cila është zhvilluar në rivalitet të fortë. Lojtarët e Golden Eagle Yli e panë veten deri në 10 pikë avantazh në periodën e dytë, por nuk mundën t'i rezistonin gjatë kampionëve të Shqipërisë. Në pjesën e dytë, djemtë e Teutës komanduan gjithë lojën në parket, ndërsa skuadra e Golden Yli shfaqi shenja nervoziteti, duke kontestuar vazhdimisht vendimet e gjyqtarëve. 6 lojtarët e Teutës prekën kuota dyfishor pikësh, ku më rezultativi ishte basketbolisti dhe njëkohësisht kapiteni i skuadrës Kristi Gorea me 16 pikë. Ndeshja përfundoi me rezultatin 78 me 72 në favor të djemve të detit. Fundjava që lan pas mbylli ndeshjet e treta të Ligës Unike.